Ndërkohë që demokratët e ndershëm dhe qendrestar të bazës po vuajnë vitin e 13 në opozit, kryetari i tyre Sali Berisha në emër të luftës kundër narko-qeverisë së Partisë Socialiste, siç e quan, po vazhdon pazaret me kryeministrin Edi Rama për përfitime familjare nga pushteti. Përveç lejeve të ndërtimit për komplekse vilash, pallatesh dhe kullash që po merr për vajzën Argita, dhëndrin Jamarbër dhe djalin Shkëlzen, si edhe futjes në rindërtim pas tërmetit të Kunatit Agim Ramaj, kryetari i PD Sali Berisha ka përfshirë edhe mbesën Shpresa Breçani në favoret që i kërkon Edi Ramës. Më 5 maj 2024, me vendim numër 6 të Këshillit Kombëtar të Territorit, firmosur nga kryeministri Edi Rama dhe ministra Mirela Kumbaro, kompania HFE Construction SHPK ka marrë leje ndërtimi për kompleks me 3 godina për apartamente dhe hotel me 4 kate mbi tokë dhe 1 kat nën tokë në zonën e Lalzit. Sipas regjistrit të Qendrës Kombëtare të Biznesit, kompania HFE Construction SHPK është 100% në pronësi të Feris Breçanit, bashkëshortit të Shpresa Breçanit, mbesës së Sali Berishës, ndërsa administrator është djali i tyre Endrit Breçani. Kjo kompani u krijua më 10 janar 2023, ndërsa leja e ndërtimit i është dhënë më 5 maj 2024. Shpejtësi kohore që tregon se përveç se është krijuar qëllimisht për të bërë biznes hotelerie në Bregdetin e Lalzit, krijon bindjen se Sali Berisha kërkon edhe pranon favore nga Edi Rama në këmbim të aktrimit sikur po bën opozit. Bën përshtypje fakti që kompania familjare e Shpresa Breçanit u krijua me kapital 100.000 lek, ndërsa pas 3 javësh shtoi kapitalin me 363 milion lek, madje investoi 2.3 milion euro, të cilave nuk u ka deklaruar burimin e të ardhurave. Por nuk do mund të kuptohet se nga e kam burimin këto miliona euro, kur dihet që mbesa e Sali Berishës ka qenë eksperte kontabël e bilanceve false të fabrikës së Gërdecit, kompanisë mashtruese Bel Air, Armo dhe kompanive të tjera të Rezartaqit, 7 kompanive fantazma të Damir Fazlliçit dhe Argita Berishës, kompanisë së kullave partizane të Jamarbër Maltezit, kompanisë së Bigjozit të grupit mafioz italian Sacra Corona Unita e të tjerë. Djali i Shpresa Breçanit rezulton pronari i kompleksit rezidencial turistik Primavera në Gjirin e Lalzit, ndërtuar mbi tokë që u është grabitur familjeve Preza dhe Kalaja me firmën e Daj Saliut kur ishte kryeministër. Ky kompleks është regjistruar si biznes i vogël person fizik, pa deklaruar burimin financiar, ndërkohë që administratori figuron me pagë mujore 35.000 lekë si teknik ndërtimi te kompania E&F Construction me pronar Shpresa dhe Endrit Breçani.